Para realizimin e këti dokumentari, i falendrojmë edhe sponsorët që na përkrahen, pra firmen gashigala.de me pronar Zotri Fazli Gashin që vepron në Gjermani. Market Leoni me pronar Mustaf Gashin. Firma Morina Ensal që vepron në Zvicër. Firmen Sara Construction Sverg Klin. Përshëndetje, pra, jemi këtu në fshatin Sverg, jemi me profesorin Zvriadem Gashi, që e falendurojmë për zemërsisht, i cili pranoj që tjetë në intervjist me një në këtë dokumentar. Pranoj dhe të bëjmë disa pyetje që të njihemi rrëth fshatit Sverg, rrëth historikut e fshatit Sverg, pozitën geografike, numërin e banorve, e shumë qka për fshatin Sverg e për gjithë ne që se kemi ditur dhe i sëtë. Faleminderit shumë. Fshatit Sverg ka një histori shumë interesante, duke shfletuar disa të dhena, duke u bazuar në ato të dhena të moqme, muj me cituar se si Sverg emrin e ka marë, duke u bazuar në burimet e Greqisë së vjetër antike, të shkruar nga Muharrem Carabregu, thëtë se Sverga
ka marrë emrin nga Dela Suka ose Syka, e cila në këto mëdise ka qenë shumë prezente dhe çdo tufë deleve ka pas barëm disa prej këtyre lloj deleve që quhen me emrin Suka ose delet Syka që kanë qenë mjaft të përhapura në këto mes. Prandaj, si fshat kemi një histori të bujshëm në periudha të ndryshme të historisë, por unë prafërsisht do të nola në disa ato me kryesore. Si fshat kemi pas përpetite shumëta. Kemi pas një zhvillim jo të hofshëm, me qenë se jemi anashkaluar nga çdo pushtet, qysh në kohrat më të hershme, ku vetëm popullësia shqiptare ka qenë popullësi vendase. Nuk kemi pas asnjë prej popujve tjerë që kanë banuar këtë fshat, prandaj edhe mospërzirja në kohat e ndryshme të historisë, do më thonë të komunizmi të përpashëm, e kalon këtë mes të izoluar, këtë mes jo të zhvilluar, edhe pse kemi pas shumë resurset të mdo, të cilat kanë dasht, në shfrytëzojnë dhe në kanë shfrytëzuar, por prapë se prapë nuk në kanë gjënëzuar dhe fshati nuk është larguar nga vend banimi. Prandaj Sferka është vend që i ka rezistuar edhe periudhës së viteve 1919, kur ka ardhë në pushtet Obznana dhe mbretëria parë serbo-kroate slovene, është djegë 1919, janë përsekutu disa prej fshatarëve tonë, janë largu fshatarët nga këtu dhe kanë shku në pjesën që i themi në pjesa Garaqeves ose pjesa e cila ka qenë në Malet e Zatriqit. Si fshat mund të përmendim edhe mundësit për të jetuar. Kem qenë afër pyllit, kem qenë afër disa kodrave dhe disa themi kështu më mirë mundësive të majmë blekturin, por edhe kem qenë një vend ku kemi pas zerore në buksitit si një prej begative, ose mund të themi kështu, një prej pasurive shumë të mdhoja që e kanë shfrytzuar pa mshirë njërës të ish sistemit socialist, mund të themi, dhe fshatit nuk i kanë dhënë asgjë të mirë. I kanë dhënë veçare shpijesh, i kanë dhënë veç pluhur dhe asgjë tjetër për të jetuar ka qenë shumë vështirë. Mirë po, fshati, si fshat, prapë se prapë, i ka rezistu kohës, edhe në kohërët e më vonshme, ka pas një numër të shtimit të popullatës, një numër të shtimit të shtepive, që mund të them se numri i shtepive sot për sot në fshat është dikon rrëth 400 shtepi. Dhe këto 400 shtepi përfshin dikon, do më thonë, numërin e banorve rrëth 3.000 banorë. Ky numër i banorëve me këtu 400 shtëpi është i përfshirë, do më thonë, edhe pjesa e cila ka migruar, por që fatbarësisht e kanë edhe antarë tjerë të familjes që janë në banim në fshatin e Sferkës. Ka një shkollë që daton prej viteve, do më thonë, prej viteve 27-28, në sparin e për Oda, pastaj në lokal, që a shkon, themi kështu, si zyre vendit, apo diçka tjetër. Fshati Sferk është një fshat i cili e ka dasht edhe lirin, e ka dasht edhe jetën, e ka dasht edhe me ato mundime të jeton edhe të ketë një perspektivë në të ardhmen. Prandaj, i ka rezistua edhe kohës, i ka rezistua edhe periudhës e luftës e ushtrisë lindore të Kosovës, pra ka qenë si celulat para të cilat kanë dominuar në fshatin tonë, janë qenë në celurat të cilat e kanë bërë bërthamën e ushtrisë lejnëtarë të Kosovës, do më thonë në këtë mes. Këto celurat e para të ushtrisë kanë dhënë edhe i japin sot një kontribut të madhë. Ty mos u nalë në emra, të gjithë antartë e familjeve që kemi edhe të, do më thonë, dëshmorë të kombit, kemi edhe viktimat të shumëta, martire, tjera, tjera, janë bazament që fshati gjithmonë do tjetë edhe do të qëndron stoikisht
para gjitha fortuna dhe para gjitha ngjarjeve të cilat kanë qenë të asaj kohë, po edhe të kohës së sotshme. Fshati Sverg ka qenë edhe si ur lijëse në kohën e luftës mes, domethënë, bartjes ose furnizimit të ushtrisë lindore të Kosovës prej Dugaxhinit në Drenicë. Ka dhënë kontribut të madh edhe gjatë asaj periudhe ku Drenica ishte djegur, ku njerëzit e fshatit janë organizuar dhe me ndihmë i kanë ndërguar deri tek popullata që ka pasur shumë nevojë në Drenicë. Pra, në përgjithësi mund të themi se është një fshat i cili ka një traditë mirë, historike, një mikpritje të mirë që e dëshmon edhe periudha viteve 1999, ku ka mbajtur edhe mësim këtu pjesa e gjimnazit Luis Garakuçi, e cila atëherë nuk ishte e moshme që mësohej në për në shkollën në Klinë atje në Luis Garakuçi, një pjesë u bart në Sverg dhe një bartja në këtë mes disa prej profesorëve, disa prej nxënësve të rrethit të këtyre fshatrave i kanë ndihmuar që arsimi të jetë domethënë në vazhdimësi me tiparët e arsimit shqip ose mund të themi me tiparët e kombëtarizmit. Kemi dhënë edhe me profesor, kemi pas bashkëpunim, kemi dhënë ato mundësitë tona duke i ushqyer, duke i mbajtur në konak dhe duke i ndihmuar për çdo gjë që kemi pasur mundësi. Pra, gjitha këto mund të themi sot janë shpërblyer falë këtyre sakrificave dhe sot fshati qëndron, më të themi kështu, në gjendje më të mirë, ekonomike dhe besoj që edhe në të ardhmen do të bëhet më mirë falë angazhimit të gjitha formave të jetës që kanë qenë këtë mesë. Jemi pra në gjamin e fshatit Sverg, një gjamin që të tënë që nga kohet me të eshme, e këtë të eshman me smirti edhe vareza cila qindin u borin e kësa gjaminje. Aziz Gashi, i lindër në fshatin Sverg, për ndryshe punëtor i arsimit, komponuar regullisht 24 vite e 7 muaj, tani jam që 4 vite jam pensioner i arsimit,
edhe kohën e ka lejë që të duke lidzuar kletoshka, se për ndryshë kohën së më ka lejë. Mirë po, tash nëse o interesën ju me tërgu dalimin, prej kur kom dalin, se ditarin për herët pare, kom kap në vitin 1970, në fshatin Ljubisht, tash thejë fshatin Ljumnisht, komuna Malishev, atje kom për herët pare ku kap ditarin, pas taj, 43 vite tjera e kom vazhdu këtë në shkollën tërë, amë shkolla fillore e Minderakës Sverkë. Në gjatë punës nime si punëtor i arsimit, one zhde herë kom një vetën, jem koj kënaqër dhe i lumëtër, me nëzënëza e kom pas bashkëpunimin nivel, kom pas qef, mas më ka i dalun për nëzënëza për me bashkëpunu, se bashkëpunimi zhde herë ka sjell edhe suksese. Tash, nëse e analizojmë edhe bojmë krahasimin të kaluarën edhe me tani, para lufte, do më thonë, vitet 70-ta, arsimi edhe përse kanë qenë kushtet jo të volitshme, jo të përstashme për arsim, arsimi e zhvilluar nivel të duhur, në zënësat kanë qenë në nivel, kanë qenë të disiplinuar, të sjellshëm. Me një fjallë kanë qenë kështë në zënësat mirë. Edhe pse kushtet s'kemi pas, me mjetë e pa mjetë, deshe dathë, jenë këtë angazhum dhe në këtë zënësat në të këtë kulturore. Tani, në pas luftë e kënena me krasuar me ato vitet e 70-ta, është një fardalimi bukëri madhë i mësimit të këndzënësit, për në të ashtu atë të këne përpëndohër të arsimit, sepse, tani, në zënësat i kënë posë, tash mas lufte, në zënësat i kënë posë kushtet ljarë shumë më të mira sësa para lufte. Të kompletu me tekste, me mjetë mësimore, me gjitha. Mirë po, angazhimi tyre s'ka qenë një nivel. Edhe suksesi i tyre nuk ka qenë që shkemi pos në dëshirë, por imi mundohë që ashtoj na, në ato mësit tona me arritë ato shka kërkohet për njëve. Onë gjatë punësime kom qenë me gjithë kolekte mi që kom punuar edhe më kara me ndërruz disa drejtër në shkolla, kom punu i më ka i bashkëpunus, kom pas e me bashkëpunu më gjithë, jo vetë, për se kënë tha, bashkimi e bënë fuqijen. One gjithë mërë kom punu me dhe me kolegë, edhe kemi po skarimet, zdo një lëndë dhe bërshamë se na, one kom punu mësimin klasor, pe i klasës parë derit në gjashtën që kemi përqirë, 5 klasë. Se zakonisht klasën e 5, pe mas lufte kënina, kemi pas ma problema shumë, se kemi pas shumë landë, një simësës i klasës, se gjitha landë i ka nëmë mësusi qësë i klasë, dhe më tha. Prej gjumës Shqipe, deri në matematikë, krejti ka pas në zonë, mësusi i angazhumë, edhe është dohtë me kryu mësimin e regullët. Mirë po, une, ku e di vetën të knasër, se edhe pas lufte, une me qëtë të me qëta në zonë që kom përnuar, me generata të reja, me klasë që kom përsil vjetë pas vitit, une i më ka shumë i knaqër. Kom përnuar sa kom pas mënësi, s'kom kursu asë gjanë, por tash, po edhe angazhimi në zonëzve, edhe i imi, ja kemi arri që gjdo herë, të kemi sukses edhe ato sukses bukur të mirë. Vlen me theksu se nuk është një shdëherë me lavdru vetën për të lavdru në puna. Për punën ti me kom pas qef me folë një kusht tjetër, po në patërgoj për atë. Se në shkollën tërë, shkollën fillore të mes me tërë e Minderakën Sverkë, këto i fërëndërej pej drejtorit e gjitha organën në shkollë, se kom pas bashkëpunim, më kënë fërëndërojë shdëherë, me minjohje si punëtorë, se si angazhohë, si më angazhohë mësim në disiplinë gjitha ato, e ku më kryu atë përqesi mësimborë që është kërku, edhe mësimin e ku më zhvillu me metodologjit kërkuome, se pas lufte, ne kemi pas fatë, unë zakonisht kom pas fatë, por ka fillu për herë të parë, më mbajt mësimi. Në grupe, unë i pari, e ku më fillu në shkollën tërë, që është të ku më pas klasën edhe
gjenerate dhe ku fillu, edhe ishtë ka formë shumë e mirë për kushtime e respektu këta metode në grupe, sepse në zëndësi u bon ki panvarër. Mësusi, 70% është kërku prej në zëndësit, 32 mësusit. Mësusi si obligime ka pasë, vetëm ja shkaru njësien për shka për dhëtë bëhat fjarë, atë në zëndësit në përbonka, ka 5 në grupe, 2 zhjith këtari në grupit, edhe gjitha të më radhë, i këtë dhënë ato shkarimit rrët asaj. A spari ka pasë mësusi, mi adho shkarimin për shka flitet. Së fundit, para se me dalë në pension, me në prill të vitit 2015, me 3 prill e kom pasë në orë mësimit përfasost e Institutit Pedagogik të Republikës Kosovës. Në orë, edhe ta më kënë vlesë orën, që e ku kom këta për më po më mirë, më shumë mirë bilizu, më kënë që shkënë shkën shpallë orën teme. Si orë më sukses me ka shku në përshkollë, dhe që tash që ka nevoj edhe lizoj, ndash pak, e kënë shpallë, edhe gjdoj herë që më thirë kjo edhe më përshëndet, që është do shumë me knashën edhe në atë vjetë të kom pasë klasën e dytë. Për përdërimit e i metodologjisë, edhe mësim dhenjës, mësim dhenjës, një më do shumë me knashën sa atë kërkon tjetër hisë. Shumë më do i knashën me këtë pëndorë, onë e kom përnu më rena mësive sa komunit, edhe që erë mu pak para kohë më qitë penzion, e i bo shabove që në kom pasë më dhe do përnu prapë. Besëni këta, kom pasë më vëndet, edhe sët, ati ish, kur pishot ish kohë ata në shkohë, dyqin ish nërë në, s'kisho më përnë bosha për të vetën. Përsoj për këtë fshati të tërë 400 shpi. Edhe, jo vetëm që po thomë ndo, për vlerësimin e kanë bërë komisionet të ndryshme mas lufte që në kanë orë shkohë tërë, se përsoj për këtë në zëndësave në tërsi, jënë në zëndësit ma inteligent edhe në zëndësit ma të mirë në komunë klinës, vetëm që kushte nuk kanë edhe mjetë konkretizimi edhe mundjes atjera jenë. Se e kanë thonë, kanë thonë zonë të se unë këtë shkodë na, alen, sa shkodë e mi shkodë s'kemi mundë më hasë, të jo shumë zonësit, por për fatë keqë, s'kanë mjetë konkretizimi edhe mbesin që ashtu. Këtu, këtë fshatë është i njohën për gjësi edhe për gjitha lamitë, për matë njohë rëdjimi për kulturën muzikore, po edhe kulturën sportive. Se onë e vetë i morë dhe me sport, në të kohërët në vitët e 70-ta, ekipin i kemi pasi qutë në flamortari, na gjithë herë kemi zamenin e parë, pra në komendë këmë në latë klinës, fshati jonë. Përves saj, edhe i më kojë angazhumë dhe i morë edhe me kulturë muzikore, e këmë dashë dhe se të du muziken. Vitin 86 e kemi themelu për herë të parë shoqërin kulturore artistike e Mindoroku pranë bashkisë lokale këtu në Sverk, edhe kemi pas antar, shumë antar kemi pas, për 1050 antar të rregullt kemi pas, gjithë organet kemi pas, me statut, me rregullore, me gjithë ato kemi punu dhe ja kemi arritë suksesin. Deri në shpërthimin e luftës kemi punu sa kemi mund, po pas taj të një shkotë në bëj aktivitetin. Mirë po, minëherë pas në vitin që është 2008, do këtë 2009, për sëri e kom angazhohë shëshërin, im shku në Prishtinë atje, e kom ripërtri prap, e kom vazhdo që prap fshatit të jetë edhe funksionoj shëshërinë kulturore artistike, se ka talenta shumë, ka talente, ka njerë që punojnë, ka muzikanta në gjitha lëmive. Këto po thomë që na që kje lagja jonë që të ku jetë ojone, lagja Salidini thirët, kja e ka tradit dhe me të leme muziken. Këto derin 12 generata sa dhe mërënjone që ka shkohë numri i njerëzve që jenë marrë me këtë lami, folklor, muzik popullore e tjera. Vlen me përmenë se këngëtari i parë, këto që ka qenë, ka qenë një agjë njemi i qëtën Brahim Rostgashi edhe Sinan Ramadan Gashi. Ta kënë qenë themeltar të artët muzikor, të muzikës shqiptare, të folklore shqiptare,
këtër fshatin tërë 400 shpi edhe ma gjerë. Pas taj, kënë vazhdoj, djemë të dyre, qërim goshi, ise goshi. E më tash mështë të përmeni sa tjerë janë, ka plët, edhe ende është, këtër ditu e vazhdoj, edhe që ka në dishka me përmenë dhe në sen tjetër, moj me tha që gjithë aktivitetet jënë të e zhvillu, por më në kjesë kushtë, sa që shëtim që shënë kushtë të tanë e dimë, se financim s'ka, edhe që t'i pas taklit. Këto ara, fuqra, kanë qenë, dikur, gjithë shka për jetën e banorve, sepse kanë jetuar dhe kanë mbjetuar duke i punuar pikrisht të arë. Luftës e që për fat të mirë ajo sot qëndron në gjendje krejt tjetër duke i falendëruar edhe ata njerëz institucionet që ndërtuan nga fillimi. E këtu kemi edhe shtepin e shëndetit në fshatin Sverk. Ashtu që vojtur vredla e fshatit Sverk. Pra, kjo është burim i pashtershëm dhe nga kjo vendë banoret e këti fshati furnizohen me uj në mënyra disi të vështira, mirë po arrin t'ja dalin disi. Maleve të bukura të këti fshati e që na sillin edhe pamje manitëse. Rjedh edhe lumi i njohur, lumi Mirusha, e që krijon edhe ujvarat e Mirushës. Thank you.
të jesh në fshatin Sverg e të mos e vizitosh këtë liçe është vërtet një humbje e madhe. Liçen është krijuar në mënyrë artificiale, i rrëthuar në gashkembind e me një pejsazh të jetë të shkëlqyeshëm.